Conte de pastora. Poesia nga Periklit Shuli. Vërtetimi vetëm më hapësirave të katërsisë. Ngjatoj me Zot të trembur të hutuar. Prita në mungesë, arsyeja të rinisë, zë fortësisht jo e belëzuar. Në kepat mëshirë, falje kërkoj, o Zot. Rëndom të daloj ngjarje jetën rrugë, mendja vërtitet e preandej dhe dot. Dhe kala do t'kisha bërë, nëse do të mblidhja burë, nëse grushtin e fort të kisha vërtet, të përmbysnja këtë botë e gërmizore. Guxim shumë të ngrihesha lartësisht mbi rreth, drejtësia popullore të hymnizon të prore. Ktheu o njeri në rrugën e dashurisë, për njerëzimin mjërësia ligji pashkruar, shtrëmërimi dijet është qënjërzore, pa drejtësie le verdisur në kode të pashkruar, dëshiroj të marrë rrugën pakëtim, e njëmë sklavi këti largimi, të vendosë shtyllat e arta të drejtësisë, e drejtësit quhet naturisht vetë njerëzimi.